Nuk hahet haku I një populli. Elgit Doda ka dy fjalë për të thënë pasi Donaldi nuk fitoi Big Brother VIP Albania. Mbrëmja finale e edicionit të parë të Big Brother VIP u mbyll mes emocionesh të forta, me fitoren e balerimit të njohur shqiptar Ilir Shaqiri, një garë gjelash teksa ngeli kok më kok me Donaldin, pas daljes nga shtëpia të Benjadës dhe Angel, Iliri u shpall fitues I çmimit të madh, 100.000 euro. Por herë të parë pas kaq shumë vitesh, ky edicioni Big Brother VIP mblodhi njerëzit përpara ekranit dhe ndau Shqipërinë në dy pjesë. Një pjesë e mirë u gëzua për fitoren e balerinit, ndërsa një pjesë e madhe u mërzit për humbjen e Donaldit. Mes personazhesh të njohur që shprehen pakënaqësitë për rezultatin e numërimit të votave dhe fitoren e Ilirit, ishte edhe producenti Elgit Doda. Në rrjetet sociale ai ka bërë disa postime me thumba dhe ironi, teksa ka shkruar se nuk hahet haku I një populli që ka votuar Donaldin, siç thot ai. Hajde gallat, hajde, shkruan ai në story dhe më tej vazhdon. I drejti fiton një ditë, mbajeni mend, nuk hahet haku I një populli. Të shumtë janë ata që kanë mbështetur Elgitin në këtë deklaratë, por edhe ata që e kanë kundërshtuar kanë qenë të shumtë.